Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të paligjshme, bazuar në inteligjencën policore, për një rast të vjedhjeve dhe trafikimit të veprave të artit nga parqet e arkeologjike, kanë organizuar dhe financuar operacioni policor të koduar ikonat, si rezultat i të cilit u ndaluan shtetasit me inicialet, PL 53 vjeç banues në Fier dhe EC 56 vjeç banues në Lushnje. Këta shtetas janë kapur në vendin e quajtur Bishti i Zhurit, duke lëvizur me një automjet në të cilin gjatë kontrollit u gjetën 13 statuja dhe ikona të madhësive dhe formave të ndryshme. Nga veprimet hetimore, dyshohet se këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin, merresh me trafikimin e veprave të artit. Shtetasi me inicialet PL, duke përfituar nga fakti se ishte i punësuar pranë parqeve arkeologjike, Hersi Roje dhe Hersi Ndimës, siguronte statuja dhe ikona të madhësive të ndryshme në qytetet e Fierit, Berati, Gjirokastrës, dhe më pas në bashkëpunim me shtetasin tjetër i trafikonin me qëllim përfitimi. Një pjesë e statujave dhe ikonave u ashisni shtetasve të huaj në Greqi, Itali dhe Maltëzi. Në drejtimin e prokurorisë vijon puna për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të këtij rasti. Materialet i kaluan organit të akuzës.